vlog 3. Ok, mi se ardhët për një vlog 3, për shëndetjen në të shëqirë për ata që janë 3 këto. Parse me fillu me vlogën, si shkon si gjithë normal vlog i avor, është me bo një 2-3 si lajmërime me thonë. Lajmërimi parë është që dhe me kallëzu që këmë dojnë trending i 11 në YouTube, në Macedoni me videon, videon që kopështë dhe gjekë me ojtë, shkër që falemderit dhe për ta. Do është e mi falendru edhe për 30.000 subscriber, falemderit që keni mujtë për një vjetë, do më thonë prej shtatorit 2018 deri në nëntor 2019 me mi bo 3.000 subscriber, se e këmë posa të 27.000, ta që kam 30.000. Faleminderit shumë që po më shkruani 1 milion vet video edhe nuk po më bëni subscribe. Një sa fundi që do të më thonë është që po do të më përshëndet Ergosin. Faleminderit shumë për mbështetjen edhe që po më shkruaj video. Faleminderit. Edhe do të më thonë vazhdojmë me vlogun normal. Lego. Mirë mëngjesin, Master Chef. Mirë mëngjesin. Qa është të mojë me dorë, mu s'pik i palaqink. Ta është banja me fërtirë. Me fërtirë, gjithë me fërtirë. Ollët, ajo, o tërë, ma, ollët. Po mu s'dhimë, të heke, mu s'pik i palaqink. Pa në zëdita. Në qëtës? Ko ka të irë, më. A, një dhe, dhe shë nësh, kur gjo? A, dhe që nga ma... Ta një dhe në më atrash. Një për shë? Jo, për një herë pret. Tash? Leje dhe pak, kërë në gjyre në pëshe. Që në shënë gati u mu. Hajtë banja për që si qështë. Së përdi. Apo me lepo se pra kaj të nësër. Spodi, kap ma shpet. Ma shpet, alarm. Kap. Po si kam mjetët që ta, vden, mjetët e mje nuk i kam. Që ta kam problem. Sa fort, sa mirë. Qeve, po pa qinka jem. Eta kësha posat atë spatulën të me, vden. Si që po në zbubi që e përdojrë atë dinë? Në koma atë dole. Ato në Master Chef i njëmë. Dush po koma Master Chef dhe kërës ekip, mjetës e tua. Shqyve lisë, shqyve, mësëm bërë expose. Ka ardhë koha prapë, me shku në fitness, dhe që 5 mujë, se janë konë aktive fitness. Came through trippin' like a fina, I'm sippin' 15, kept a weapon on me. Make bitches out my business, stack chicken like what it's gon' be. Fryta për fitnessit nuk gjërova shumë, këta shtyre si nuk e kam tripodin me veti. Adhe nuk kom nejtë shumë, se shukëm kjo si loj startin, në mundën së nëzime, për që s'ko më shtru që sa, më shtru në gjatë edhe të kripteps. Qa i përdoj u A të marrë në esem për Halloween? Jo. Ej, la shko, a të marrë në esem për Halloween? Le tre vetë asë këlleshim për. Ha? Le vetë në falë. Jëmë të vetë kështë qokën në lisë. Ok. Këta la shko. Së pëdogon asë sytë së pëdogon. Na. Ja. Na. E, unë e gashtë për pagollin se se për njët me pagu 3 euro për një papagall që s'fol. Kish fol, kësha menu dhe njëherë. Ja, këtu jëmë shtetë se këm jetë gjatëm me bo pulke që të kërë se s'ko qore. Që ta gjënë, unë dhanë kësi që këllohë dhe që e njësa me bo trick or treatin, a? Thanks, a? A, fol! Qëmë bo? Shumë tutë shumë. Jingle bells, bro. Që ka shpejt në rojë atmosfera? Alo pa kryjt Halloweenit. Zdravo tu,
Alla në tuta. Të jali vritë, vlashka. Kush ma frikë? Ja, sështë. Oh, që kënë najë, që shë. Oh, lukë! Oh, shit. Shumë, që përta. Këtë më bërë. Për dhejme, që kështë të bërë. Bëllë frikë. Hajtë, hajtë, që Çkemi? Luke. A dhe Lisa. A dhe prek, prek. A dhe që kësha Luri. Acting. Perfect. Bravo. Ata për një acting, pinë tokë. Bravo. O, e një. Qëllu. E, kërë një vëdja? Qëllu. Sdo një vesë që shi. Mirë. A të që shi. A e mirë. Një da ullë me përshu. Kështë për provojë në kauqë. A mos më e mirë. Lisë që kjo kjo e mirë, a vëdhe në mo... Pak i butë shumë. Pak në të kino vëtë. A dhe në qëmë të tjetëri, po shumë ma shumë. Hajtë. Më i mirë. Copyright. Sa të rrallë që më ka rika. Ok, ta shkënë me po një unboxing shumë shpejt të telefoni 3 që këmë blejt, që më thonë që është iPhone 11 Pro Max. Unë e këmë blejt të Tezi Tech në Gjilang, që nësë të në më blejt telefona me qëmimet më të vëleqme dhe me kreatin më të lartë, unë me shku të faqe edhe Instagramit aty me mjabu, follow të Tezi Tech, edhe shkojmë me një unboxing shumë shpejt. Nuk ti... Vesh pak, hajve zgati kombi vesh ta shosa. O, ljot. O, mjeta. O, ljot, pësa u ljot, qka kukish? O, ti pa kukin së mazajst? A, s'po më nësh me shkua? Ja, më nëjnë kukin. Hajta, shkru, shkru. Shtu si qësh? Hajt. O, më shtepën kukin. Ta po kish? Haj, përvej e ti. Mu, më sen. Hajde, po fartë zonëmi. O, po e shpejt kuka. Ani vëdoll, ani. O, lësë shumë e shpejt. Ani vëdoll. Ishtë pak shumë e pjarët kuka. Goti vertikal. Më kuki, më dhëmë kam së gëtej. Po mi lëmë të kuhëm. Asë më... Po. O, lujtë. Blashku. Si ve nërmarë. Kjo në trosh. Po po. Kujtë shku? Në ku mora? Kujtë shku? Haba, haba. Falem deri me spore që keni mëri nga në të këpjesë videos. Edhe në qëtë pjesë ose me diskutu diçka shumë interesant edhe shumë dhe nërëtësishme për mu. Unë e këmë gjithë një faqe e Patreonit, nësë nuk e dini që është faqe e Patreonit, është një faqe ku i pagun në shambull kreatorët e juve të preferum për shërbime ndryshme mujore. Për morëm shambull të faqe e Patreonit, i kemi veç 2 tiers, i kemi tiersin e parë është $3 ose 2 euro, tiersin e 2 të kemi $7 dikon 5 euro. Te këto më merë një beneficionet ndryshme, për tiersin e parë që kemi me marë.
Live stream 2 herë në muajt me Q&A. Akses të veçanë në postime të ndryshme ekskluzive, podcast çdo jo ekskluzive vetëm në Patreon. Veçëm këtu, do të thonë kjo shenjë këtu shamo pi 3 dollarëve etanol. Me kontribu për video të reja, për shembull ide për video të ndryshme, thumbnail e shumë të tjera. Edhe emrin në fund të çdo video që poston YouTube, kam qit në fund çdo video kam qit emrin për shembull këto këta tyve që më kanë suportu në Patreon. Ndash 3 dollar, ndash 7 dollar. Edhe më rëndësishmja është 7 dollar. Arsye pse e kam bërë këtë. Kjo që është 5 euro në muaj, kam më pas një kurs ekskluziv për editim. E di që shumë keni pyet çfarë përdor me editu, qysh editon, efekte ndryshme. Kate kam i sqaruar këtë kjo, domethënë te Patreoni në tierin e 7 dollar, ku çdo javë, një herë në javë kam më pas në video dikon 45 minuta ku kam ju shpjegu këtë punën që shkojmë për edit, pajicët më të mira për edit, efekt të ndryshme në Adobe Premiere Pro, po ashtu edhe në Adobe After Effects. Kam e pos behind the scenes, po ashtu, për shembull video kur bojmë në sketch ose diçka, kam e pos, kam e gjiru behind the scenes, kam e editu behind the scenes, kam e pos behind the scenes që është bot këtë domo pi fillim projektit deri në fund projektit, kam e postu të kjoj loj i Patreonit. Po ashtu nuk kam e pas vëqë punë për editim, kam e pas edhe për si loj filmmaking. Kena me kuptu që shpunën kamerat, cilat kamera mi përdor, qëfare me përdor, në qëfar kushte, ndryqimi, zëri, editimi i zërit, po ashtu. Edhe shumë të tjera të Patreoni, ekskluziv të Patreoni jam. Nësë dërnë me shikua dhe njëherë, linken e pare kini në description. Mënyra më mirë për më supportu mu edhe me marrë benefitonet të ndryshme ku unë e kam i nejtë gati gjdo javë mi kryu këto të më thonë podcastin me bo gjdo javë podcastin, live streamin dyherë në mujtë kam me bo ndash gaming, ndash Q&A kam me bo veç për juve që merë një pjesë ato e të tjerës. Okej, faleminderit shumë për që keni shku videon, thronë me bo subscribe, shumë letë të keni veç klikoni linkon, klikoni subscribe, like videon nëse ka pëlqy, edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.